Kosova ka dalë më keq, por është pritur që do të dalë më keq. Personalisht, kam mendu se do të dalë edhe më keq se kaq. Kënë duhet fajsuar COVID-in edhe mos organizimin tonë. Në shkuptim, Kosovë arsimi nuk është prioritet. Dhe është koha e fundit ta kuptojmë dhe ta bëjmë arsimin prioritet për te i partive, për te i ministrive, për te i qeverive. Nëse nuk e bëjmë këtë, vazhdimisht do të vazhdojmë të jemi atje ku jemi. Fundi tabeles në PISA apo dhe në çdo test tjetër ndërkombëtar.